cili do që ka bërë fushat për Iglicarën, ka bërë gjën e duhur. Cili do që ka bërë fushat për Rion Velin, në gjykimin tim, si opozitar, që përfaqësoi në kuvendin e Shqipërisë 730.000 qytetarët që në 2021-shin i besuan votën Partisë Demokratike, kush bën fushat për Rion Velin, është në një llogore të gabuar, është gabim. Megjithatë, e përsëris, sa kohë nuk ka një vendim Këshillit Kombëtar, nuk jam unë që caktoj kush është antari Këshillit Kombëtar dhe kush nuk është antari Këshillit Kombëtar. E me qëra fjala tek mbështetja e kandidatëve të Sali Berishës dhe Ilir Metës të në zgjedhje, unë kam një pyetje për zotin Basha, që është kandidati për kryetar partie. Cilin kandidat ka mbështetur zoti Basha në vaun e Dejës? Do duhet t'ia thotë opinionit publik, antarëve të partisë dhe demokratëve. Dhe nëse nuk ja thot zoti Basha, unë do t'jemi detyruar të bëj publik komunikimet me SMS që kam patur me zotin Basha. Cilin kandidat ka mbështetur zoti Basha në Rrogozhin? Ju siguroj që qoftë në vaun e Dejës, ku ka mbështetur kandidatin Zef Hila, qoftë në Rrogozhin, ku ka mbështetur dhe ka bërë mirë kandidatin Shkëlqim Hoxha, qoftë në Kurbin, ku ka mbështetur dhe ka bërë mirë kandidatin Behar Haxhiaj, zoti Basha ka mbështetur kandidatë ati formacionit tjetër elektoral, pra të Berishës dhe të Metës. Mirë po, unë nuk mund kem një standard për vete dhe një standard për antarët e tjerë të Këshillit Kombëtar. Pra dikush që ka mbështetur Behar Haxhin, Shkëlqim Hoxhën, apo Zef Hilën në vaun e Dejës, ta përjashtojmë nga Këshilli Kombëtar, ndërsa zotin Basha ta bëjmë kryetar partie.